Na aty me vro. Sakt. Janë këto janë gjona as i policë, as i njerë normal nuk shkon. As pa orm. Dhe ajo ka ndodh vrasja. Dikun mëngjes. Njësit tona policore kanë qenë në vendet e tyre dhe janë lajmëru njësit policore dhe kanë marrë hapin me shku në vendin e ngjarjes. Kur kanë shku në vendin e ngjarjes, si pas informatave të njerëzve që kanë qenë, unë po flas të njerëzve të shokëve të mi që kanë qenë pjesë e operacionit. Kur kanë shku në vendin e ngjarjes, një polici i Drenicës e ka shpëtu komplet aksionin. Komplet shok të vetë i ka shpëtu. Që ata kriminell nuk kanë mujtë me i morë armët e rona ndorë. Së kanë mujtë me i morë zullat kunder tankës. Që i kanë pas sistemuar në nashërë. Që i kanë pas, dëmë thonë, ajë polici i Drenicës, i ka ujpë autoblindës, ka thokë kush përvje vullnetarë. Jo një për dhe dy tjerë. Edhe kanë shku ka kisha. Nuk jo nalë të kisha. Ata i kanë gju. Ajo autoblinda që i ka ato vrimat, është të tyne. Dhe e ndalë në pjesën maton, kudrën maton shati. Kur i kanë zira ta armë dhe kanë fillu, këta kanë fillu me ikë. Së për kanë mbet në rësem. Këta kanë mbet në rësem, jenë botë tri pjesë, dhe duke të ato kujprejnë telat dhe ikën. Këto e kam nga prevoja, na i këna prit policinë e Sërbisë dhe na i prunë një një dë mulla. E kishëm atë mërtojnë e dërës që aty në grupë. Nuk arritëm erdhen ata me makina, nuk arritëm me i morë se u abetëm. Dhe këtë ndodhi, e kam nga prevoja, dhe aty në ju kanë ndodhë befasi. Edhe kanë fillu me ikë. Polisë tjerë i kanë posë në shenjesër. Edhe deri para dite, se tashë sa këtore në këmë thonë ora vetë, po para dite. Kur policia kanë thonë, po e shëftë, është një në radiolidhe shqipë, shqiptarë që kanë folë, objektivin, po e shëmë me orë mëndorë, urdi ka qenë eliminaje. Deri në ora 10. Deri në ora, dhe para dite, se disa aktorën. Së shpo mujë me dhonë. Eliminaje. Po në ndërkohë, polici ka thonë, pishë, e kam nishan. Sko eliminaje. Kush, kush se ka leju? Urdrat, heshtje. Heshtje. Pishë, objektivin, heshtje. Dhe ata kanë shku. Okej, pra... Kush ka bo aty, unë e vdosht me ko, ose me atë ministrin një venë me të përmidit, ose vdosht me atë komandon të një politikë një ditë. Si pas ti, ka qenë qështje e organeve të siguris, apo politika, kush? Ashë, ma mire din ata, si pas meje, ata me au pas nëzohë dhe atë rethin tjetër, ata e këshin nëzohë dhe gjollë, sepse ata ju në mënu me ikë. Sepse s'kanë qenë kriminel, kriminel. Ata kanë qenë të ushtruar, ata kanë qenë të përgaditur mirë, ka qenë të sponsoruar për Republikën Sërbisë, ato orme jënë morë jënë 2023, 2022, prëdhim. Kjo është po që e o Republikën Sërbisë. Po përpichem të thamë që nuk ka qenë operacion i thjesht i policisë Kosovës që është në ndjekje të kriminelve. Këtu përbën një lajmë tonë e urdu, sigurt, dhe drëni maj mirë urdu, një drëni maj vogël i ka bojnë qëzimet, mandej ka bojnë qëzimet edhe këfori, si pas policis tonë për vlasë, sepse policia jonë